Juftojmë të ndisht një programin Moment Vendimtar me doktor David Gjeremaja. Ky program shpalë fjallën e pandrëshushmet për rëndis dhe ki individet dhe familje që jetojnë në një bot që ndryshon qdo dit. Doktor David Gjeremaja është themeluesi i shërbesës ndërkomtare radiofonike dhe televizive Moment Vendimtar. Në katër dekada të mësimit të fjallës për doktor Gjeremaja ka shkruar shumë libra, më të njohurit janë, qfar pëndodhë në botë, armagedoni ekonomik që po vjen. Përëndia nuk të ka haruar. Të kuptojmë gjashtit gjasht e gjasht libra të Biblës. Mësimi i shëndosh biblik është thelbi i shërbesës të doktor David Jeremiah, da mos mosu misni asnjë nga programet e ti. Unë gjithmonë kam qenë një njeri me shumë energji mund të përës një gruantime apo njerëzit që punojnë me mua, ata dyot ju thonë se është të vërtet. Kur unë isha fëmii, Shpesh dhe gjoja maman time që më thosht e kështu. David Pal, ku e gjen gjithë këtë energji? Dhe nuk ishte një deklarat admirimi, por ishte një fjal atësarimi dhe lodhje nga ana e saj. Për shembul, në shkollë të mesme, unë këndoja në korë, isha në orkester, luaja bejzbol dhe basketbol, bëja edhe vrap. Dhe kur shkova në kolegj me një burz për basketbol, bëja shumë lën një kosisht, punoja në dy stacione radio e gjatë dy viteve të fundit kolegjit, Unë shkova në seminarin e Dallasit, punoja edhe për një kompani për transportin e mallrave si puntor. Çdo fundjavë shkoja me makinë në Fort Worth të shërbeja si praktikant në Kishën Biblike Northwest dhe në një farë mënyre, ja dilje të luajë dhe basketbol me një skuadër puntorësh në kohën e lirë. Pas seminarit, u shpërngulum në një vend i quajtur Haddon Heights, New Jersey, dhe shërbyem me të rinjt në Kishën Baptiste të Asay Zone me një përkushtim të plot 7 ditë në javë. Dy javë më vonë, në ndoqëm drejtimin e Zotit në Fort Wayne, Indiana, ku së bashku me shtatë familje të tjera në mbollëm, kishën Baptiste Blackhawk. Mund të pyës një këdoj që ka filluar një kishë, dhe a i do t'ju thotë se është gjëja më e vështirë që ka bërnijet. Gruaj e i me dona dhe unë, sigurisht që jemi dhe kort. Në vitin 81, përëndia më thiri në San Diego të merja frerët në kishën e drejtuar nga doktor Tim Lahey. Nuk ishte thjesht një kishë. Jo, Jo, ishte një sistem para dhe shkollë filore, ishte një kish në tre vendet ndryshme, para se të organizojë në një vend. Në atë ko, ata donin të ndërtonin edhe një qender për pensionist, dhe unë isha i përfshirë në gjitha. shkoja në takimet e bordit të se gjdo mbrëm jetë javës, isha duke predikuar pes herë gjdo fund javë, dhe duke isha se kisha energjin që më duaj dhe nuk kisha nevoj për shumë gjumë. Por më 26 të 1994, gjithë shka ndryshoj. Unë u diagnostikova me kancer limfatik të gradës 4 dhe me njëherë mjekët më vunë në listë për trajtime kimioterapike. Ajo që më kujtohet më shumë nga ato trajtime me kimikate nuk ishte ndjesie për zjerjes që parashikonin, sepse në atë kohë kishte i lache për parandalimin e kse ndjesie dhe unë nuk po ndjeja. Por ajo që më kujtohet ishte dopsia e madhe, që më vinte nga gjitha to kimikate, ngriesha kimikate, Ndoshta në orën nëndë të mëgjesit dhe rëth një orë gjusë më vonë doja të flia përsëri. sëri. U ktheva nga të qënit një njëri me shumë energji në një njëri që ishte vazhdimisht i lodhur, i pështjeluar, i friksuar, nga kjo gjendje dopsie që isha duke përjetuar, kur nuk e kisha kuptuar se që ishte të ishe i dobut. Ta një shumica jo mendojnë dopsin, si të jetë së mundje, si një grip, o, oh, do të kesh dobsi. Por është interesante që nuk është kështu në të vërtet nuk eksiston diçka e tilë si dobsia. Dobsia nuk është një gjë, por është mungesa e një gjëje. A e dini se ka fjalë që përshkruajnë jo pranin e diçkaje, por mungesën e diçkaje, të marim ersiren për shembul. Ersira nuk është një gjë reale. Ersira është fjala që përdorim për të përshkruar mungesën e dritës Dhe heshtja nuk është një gjë reale, heshtja është fjala që përdorin për të përshkruar mungesën e tingullit. Dhe dobësia nuk është një gjë reale, është thjesht një fjalë që e përdorin për të përshkruar mungesën e forcës. Me fjalë të tjera, aty ku nuk ka forcë, ka dobësi. Dhe forca vjen tek ne në shumë forma, por kështu vjen edhe dobësia. Ka një dobësi martesore dhe morale, ka një dobësi financiare dhe fizike, ka një dobësi prindërore dhe dobësi në punë. Por dobësia që na dobëson më shumë se gjithë të tjerat është dobësia në jetën tonë frymërore, dobësia në ecjen tonë me perandim. Vuajtjet dhe sfidat dhe vështirësitë janë universale dhe ndonjëherë të gjithë përballemi me to. Dhe shkaqet mund të jenë shumë gjëra të ndryshme, si dëmtimet apo humbi apo keq trajtimi nga njerëz të tjerë. Mund të jenë edhe gjëra të brendshme, si dyshimi tek vetja apo krenaria e tepërt, madje edhe varësit. Por në pasazhin ton thelbësor tek Efesianëve, na thuhet të, të përballemi me çdo realitet të kësaj bote kundërshtare me një forcë që nuk është e jona. Pali po u bën dëthirin e fundit të fundit Efesianëve dhe ai shkroi këtë fjalë për çfarë mbetet vëllezërit e mi? Forcohuni në Zotin dhe në forcën e fuqisë të tij. Kurse një përkthim tjetër e thot kështu, jini të fortë, jo në veten tuaj, por në Zotin, në forcën e burimit të tij të pashtershëm. Kështu që kur ju lexoni fjalët motivuese të Palit për Efesianët, ndoshta do të mendoni se urdhërimi është të jemi të fortë për të luftuar. Ndoshta ju mendoni apo ky është një pasazh ushtarak, kështu që ka të bëjë me të qenit fort, që të jemi ushtar të mirë dhe të luftojmë kundër armikut por ne nuk jemi thirrur të jemi të fortë për luftë. Ne jemi thirrur që të qëndrojmë të fortë. Katër herë tek Efesianëve 6, apostulli Paul përdor gjuhën e qëndrimit. A i thot, qëndroni të fort, dhe unë kam shkruar këtë në biblën time, të fort për të qëndruar. Pse nuk urdhërojemi që të luftojmë, miqë, do t'ju a them përse. Sepse Krishti për mes vdekjes dhe rinjalljes e ti tashme e kam poshtur armikun. Satanit tashme është mundur. Dhe e nga e këtë, I kam lexuar këtë vargje në Bibël. Romakëve 8:37, por në të gjitha këto gjëra ne jemi më shumë se fitimtar për hir të Atij që na dëshi. 1 Korintas 15:57, por të falenderojmë Perëndin që na jep fitoren me anë të Zotit tonë Jezu Krisht. 2 Korintas 2:14, por falem nderit Perëndis që na bën të ngadhnjëm gjithnjë në Krishtin nga kënd vështrimi frymëror, ne nuk po luftojmë për fitore, por po luftojmë nga një vend fitoreje, nga fitoria që tashmë është fituar. Ne jemi thirrur të jemi të fortë, që kështu të qëndrojmë në atë fitore që tashmë është fituar për ne nga Jezusi Krishti. Kështu ndërsa kthejmë kokën, mund të pushojmë në fitoren e Krishtit mbi mëkatin, Satanin dhe vdekjen, ndërsa ecim përpara, ne përballemi me të ardhmen duke ditur se Perëndia tashmë do të na drejtojë në fitore. Të dielën e parë, pasi kisha bërë terapinë për transplantin e palcës, që Perëndia përdori për të më shëruar nga kanceri. Po përpiqesha të gjeja se çfarë ti thosha kishës, pasi kisha bërë tet javë pushim dhe kisha kaluar gjërat që kalova. Nuk dija ç'të thosha, po punoja për të dhe isha shumë mirë në atë shërbes. Derisa kori ynë filloi të këndonte këngën Lavdërimi i plot nga Richard Smallwood. Nuk ishte hera e parë që dëgjoja atë këngë, por atë ditë ajo më preku shumë thellë fjalët mbërthyen zemrën time dhe ja fjalët ti je burimi i forcës sime ti je forca e jetës sime un isha ulur në radh të parë dhe tashmë isha shumë keq emocionalisht dhe fillova të qaj e dija se ato fjalë ishin të vërteta ato ishin të vërteta sepse ishin në bibël por ishin gjithashtu të vërteta për mua sepse i kisha përjetuar gjatë gjithë asaj kohe zoti i plotfuqishëm ishte burimi i forcës sime Ai ishte forca e jetësime. Kjo është e vërteta e shkrimit, burra dhe gra, perëndia yn është perëndi i mahnitshëm. A është një perëndi i forcës më të madhe, perëndia nuk ka dobësi, perëndia është i fort. Biblia thot, perëndia i Izraelit është a i që i e përforcë dhe fuqi popullit. I bekuar që ofë perëndia, psalmi 68-35. Nuk e dit i valë, nuk e ke dëgjuar. gjuar, perëndia i përjetësis, zoti kryu e si kufive të tokës nuk mundohet dhe nuk lodhet. Zgjuarësia e ti është e pa njokshme. A i i jep forcë të lodhurit dhe rritë fuqin e të këputurit. Cilën pjesë të kësaj nuk kuptojmë ne. Apo Isaia 21.10, mos ki frikë sepse unë jam me ty. Mos e humë sepse unë jam përëndia ytë. Unë të forcoj dhe një të njimoj dhe të mbaj me dorën e djath të drejtsisime. Nëse do t'i përktheni të gjitha ato vargje të dhjatës së vjetër në dhjatën e re, do të përfundonit me një vargë si Filipianve 4.13, unë mund të bëjë gjithë shka me antë krishtit që më forcon. Nëse jeni një person që po përjetoni ditë shka një jetën tuaj në ndonjë zonë që unë nuk mund të di, ndoshtë asë personi ullur krahjush nuk e di, qofte dhe bashkëshorti juaj. Dhe ju ndiheni të dobët në këtë zonë dhe kështu ju mungon forca që ju nevojitet për të qenë ngadhnjëtar. Dëgjoni me vëmendje strategjitë nga Bibla që e bëjnë të lehtë për ne të shkarkojmë forcën e Perëndis në jetën tonë frymërore. Dhe dua të filloj me këtë. Ne shkarkojmë forcën e Perëndis përmes fjalës së Tij. Më pëlqen të shoh njerëz që vinë dhe duan një autograf dhe më japin një bibël të vjetër me fletë të grisura dhe me shënime në të gjitha faqet dhe në kapak. Unë zakonisht ndiej se këta njerëz ndoshta janë mirë, sepse kanë qenë në fjalën e Perëndis, ata e kanë lejuar fjalën e Perëndis, ti ndihmoj, ata kanë shkarkuar forcën e Perëndis përmes fjalës së tij. Psalmisti e tha në këtë mënyrë: "Jeta ime tretet në dhimbje, më jep forcë sipas fjalës sate." Fjala e Perëndis është me e mbushur me premtime të mëdha të çmuara që i takojnë jetës dhe perëndishmërisë. E gjithë forca që na nevojitet për sfidat e jetës gjendet në këtë Bibël. Dhe Bibla që rrin në një raft është plot me të vërtetën që i jep forcë, por ajo e vërtet nuk ndryshon asgjë nëse nuk e marrim nga ai raft. Në zemrën tonë dhe në mendjen tonë. Ne e marrim forcën e Perëndis duke lexuar, mësuar përmendsh, dëgjuar, medituar, dhe duke ju bindur Biblës, ashtu si fjalët e dashura nga një mik inkurajues, fjalët që gjeni në faqet e shkrimit do t'ju forcojnë shpirtin tuaj me urtësi, me gëzim dhe dritë. Ato do t'ju japin forcën që ju jeni duke kërkuar. Ja dhe strategji e dytë. Ne e shkarkojmë forcën e Perëndis nga adhurimi. Tani më dëgjoni. Kur zemra ju e është e përfshirë në adhurimin e përëndis, diçka do t'ju ndodhë së brendshmi. Adhurimi e mbush zemrën me faktin që Zoti është i denj, dhe pikërisht kjo është arsyeja pse Bibla është e mbushur me vargje si këto. Psalmi 21:13 Qohu o Zot me forcën tënde. Ne do të këndojmë dhe do të kremtojmë lëvdimet e fuqisë sate. Psalmi 59:17 O forca ime ty do të këndoj lavdet sepse ti o Perëndi je kështjella ime, Perëndia që ka mëshirë për mua. Është një libër në dhjetën e vjetër, një nga të preferuarit e mi. Shtë vështirë dhe që është vështirë da qohuash i libër dhe shpesh është shqiptuar keq, është libri i Habakukut. Dhe ky libër hap përpara nesh zemrën e një profeti që është në agoninë zemrën e tij, sepse Perëndia nuk po kushton vëmendje lutjeve të tij. E besoni se ka një profet që beson se Perëndia s'po i përgjigjet lutjeve të tij? Dhe kështu Habakuku po shihte kombin e tij që po binte në mëkat dhe në rebelim. Dhe ai nuk e kuptonde pse Perëndia nuk po gjykonte këtë kom, pse Perëndia nuk po bënte diçka. Ai vazhdonte të thoshte Perëndi kur do të merresh me këtë gjë? Kur do të bësh gjën e drejtë dhe ta gjykosh këtë kom? Dhe Perëndia s'po u përgjigjej lutjeve. Dhe pastaj një ditë Perëndia u përgjigj dhe i tha atij se ai do të përdorte Kaldeasit si shkop të gjykimit të tij kundër popullit të Izraelit. Tani Natko, Kaldeasit ishin kombi më i lig mbi faqen e dheut dhe Perëndia do të përdorte ata për të cilë gjykimin mbi popullin e Izraelit? Dhe profeti Abakuk ishte shumë i mbingarkuar pse do ta bënte Perëndia diçka të tillë. Dhe kjo ishte kundër çdo gjëje që ai dinte për Perëndin. Dhe kur e lexoni këtë libër të shkurtër e ndjeni dhimbjen dhe agoninë e kësaj situate të paparashikueshme në të cilën Abakuku e gjeti veten. Tani fjalët e para të kapitullit të tretë dhe të fundit të Abakukut na thon kështu. Këto janë thjesht nga ato gjëra të vogla të cilave ju nuk i kushtoni vëmendje, por unë dua ta dëgjoni me kujdes këtë ja se qëfar në thot, lutja e profetit Habakuk, mbi Shigionothin. Tani, unë nuk e di se qëfar është Shigionothi, duhet të kërkoja këtë, Dhe e dini se qëfar gjeta, askush nuk e di se qëfar është. është në Bibël, por askush nuk e di se qëfar është. Por ajo që studiuesi din është se është një lloj udhëzimi muzikor. Me fjalë të tjera, është diçka që ju shkruani në fillimin e një këngë që thotë këndohet një zëri ose këndohet në harmoni. Uzimi muzikor Shigionoth është në fillim të kësaj pjesë të literaturës që do ta lexojmë më pas. Kur mbrini në fund të saj, ju lexoni këto fjalë: Mjeshtrit të korit për veglat me Kështu në fillim të paragrafit dhe në fund të paragrafit janë udhëzimet muzikore. Gjeni çfarë kanë mes. Një këngë, një himn, është një nga himnet më të bukura në Bibël, e besoj këtë me gjithë zemër. Dhe është një nga këngët e adhurimit më të thella në të gjithë Biblën. Ja cila është strofa e fundit në këtë këngë. Kujtoni se çfarë po kalonte Abakuku duke dashur të zbulonte se pse Zoti nuk po bënte gjërat që ai ja mendonte se duhet bënte, dhe pse kaldeasit po përdoreshin për të ndëshkuar Izraelin kur vetë kaldeasit ishin më të ligj nga sa ishin izraelitët. Dhe Abakuku nuk mund ta zgjidhte këtë në zemrën e tij, por ai mbriti në fund dhe ja se çfarë këndon dhe kjo është kënga e Habakukut. Ndon se fiku nuk do të lullzoj dhe nuk do të ketë as një fry të ardhit. Ndon punimi u lirit do tjetë zhgënyës dhe arat nuk do tjapin më ushim. Ndon se kope do të zhduken nga vathat dhe nuk do të ketë më qenë stala. Unë do të ngazlohem të këzoti dhe do të gëzohem të përëndje i shpëtimi tim. Zoti, zoti është forca ime. A i do t'i bëj këm të mija si ato të drerve dhe do t'më bëj të ecë mbi lërtësit e mija. Çfarë po thot ai? Perëndia unë se kuptoj këtë. Unë nuk e kuptoj këtë, nuk ka kuptim as pak për mua, por dua që ti të dish se marrdhënia ime me ty nuk është ndikuar as pak nga kjo gjë. Unë do të gëzohem te Perëndia i shpëtimit tim. Dhe nëse çdo gjë tjetër shkon ta të pjet, unë jam me Perëndin dhe Perëndia është me mua. Në fund ai duhet bënte paqe me këtë pyetje. A do të besoj unë në urtësinë dhe mirësinë e Zotit pavarësisht se çfarë ndodh në jetën time? dhe në vend që të kthen të kokën dhe të shikhtë për rreth, a i vendosi të shikhtë lartë. Dhe përfundimi i ti tij u kthye në këtë him të magnitshëm, lavdërimi. Kështu si e ndjekim ne shembullin e Habakukut. Ne adhurojmë Zotin. Ne duam, adhurojmë dhe lavdërojmë Zotin pavarësisht se ç'ndodh rreth nesh. Ne e dim se ai do të marshoj me ne në skajet më të largëta të, të tokës deri në fund të kohërave. Kjo është arsyeja pse adhurimi është njëri nga çelësat për të cilë forcën në jetën tuaj dhe në jetën time. Njoh shumë predikues e besoni apo jo, që qëndrojnë pas skene, derisa adhurimit mbaroj dhe pasaj dalin që të predikojnë. Tani, përse bëjnë ata një gjithë tilë? Nëse adhurimi do t'ju japë forcën të predikojnë, pse nuk dalin të adhurojnë që të marin forcë? Kur ne adhurojmë Zotin, a i do t'na forcoj zemrën tonë, kjo është të vërteta e fjallës Zotit, amen? Ja dhe e treta, kjo është më vështira, Ne shkarkojmë forcën e përëndis, duke shpresuar. A ka ndonjë këtu që si unë nuk i pëlqen shumë që të pres, por Biblia thotë se kur ne presim në Zotin, marim forcën e ti. Dëgjojni këto fjalë, ki besim të matë e Zoti, i i fort dhe a i do të forcoj zemrën tënde. Isaia 20. Të rinjt mundohen dhe lodhen, të rinjt e zgjedhur me siguri pengohen dhe rrëzohen, por ata që shpresojnë te Zoti fitojnë forca të reja. Dy herë, në vetëm pak vargje, na thuhet se nëse duam të fitojmë forca të reja, duhet të mësojmë se si të shpresojmë në Zotin. Por pritja për ne është e vështirë sepse është të e kundërta e çdo gjëje që po ndodh në jetën tonë. Po them, Bota jonë me ritmet shpejta në mëson se nuk mund të presim për asnjë. Kështu, nëse do të mësonit të forcën duke pritur, ja disa gjëra që duhet të dini e para nga delsoni ritmin. Merë një moment dhe mendoni se si ritmi i shpejti i jetës suaj ndikon në pachen e shpirti tuaj. Për të shkarkuar forcë nga Perëndia, ne duhet të bëjmë kohë që të jemi me të, duhet nga delsojmë, të ngadalsojmë, të rrimë në qetësi dhe të lutemi. Kjo është shumë e vështirë në botën tonë sot, a nuk është kështu? Isaia thot, forca juaj që ndronë në qetsin dhe në besimin tuaj. uaj. Na nevojit e të kone qetsi që t'jemi vetëm me përëndin, thjesht ne dhe aji. Ndo është a jo në një pistë kërcimi në klub. Thjesht ju dhe zoti. Fjala e Isaia së për qetsi do të thot, pa as një aktivitet, më shumë se sa pa as një zhurëm. Ky mesaj është të Isaia 30, përëndia donde që njerëzit e ti të ndalonin aktivitetin e shpejt me cilin donin të zgjidnin problemet e tyre, Dhe i gjithë kapitulli është imbushur me njërës që përpichen dhe punojnë dhe luftojnë dhe nëzitojnë dhe ju mund të ndjeni tensionin në këtë kapitull dhe pastaj vjen këj vargë. Në qëtësin dhe në besimin tuaj, këtu do të mërë një forësën të E keni kuptuar në njëherë këtë mua mdodhë shumë shpesh dhe si ju mdodhë në njëherë që unë vrapoj për Ditës edhe përfshihem në të gjitha gjërat që janë duke ndodhur dhe nuk kaloj kohën që duhet me Zotin, të gjitha dinë si është kjo. Por kur un vi dhe kaloj kohë me Zotin, ja çfarë kam zbuluar. Gjërat funksionojnë shumë më mirë gjatë ditës, nga sa un mund ta kisha imagjinuar, sepse kur lutemi, Perëndia punon në jetën tonë, nuk është e vërtet. Kështu ne duhet të ngadalsojmë, pastaj duhet të rrim në qetësi. Kjo është e vështirë apo jo? Nuk e di kush e bën këtë, por dikush është aty që sigurohet që ju të mos keni asnjë moment pa zhurmë. Aparati i televizorit që buqet nga lajmet, në zyrën e doktorit ju duhet duroni reklama në televizorin që është një gjithur në mur, në shtpi, televizorët, kompjuterat, tabletat, telefonat smart, të gjithë tringëllin, tinglojnë, zhurmojnë. Nëse doni të forsoni shpirtin duke u sinkronizuar me përëndim për mes fjales të ti, ju duhet gjeni një vend ku ka qëtësi. Në kohën e dobësisë të ti më të madhe, profeti Elia kërkon të përëndin në mes të një eret fuqishme a i kërkon të përëndin e një tërmet të madhë dhe a i kërkon të përëndin mes flagve të zjarta. Por zëri i përëndis nuk dy në asnjë nga këto shfaqet dramatike. Vetëm pas i fishek zjarët kishin baruar dhe bota u bëhe qetë, Elia dy gjoj zërin e qetë e të ullët të përëndis. Ne nuk mund të dy gjojmë zërin e qetë përëndis që për të forcoj zëmërën tonë sot sepse kemi ka shumë zhurmë rreth e Dhe pasi ju nga dhe rini në qetësi duhet të lutani, Lutja është një lumë për mes të cilit forca e përëndisë rjedhë jetë në jetën tuaj. Nëse nuk jeni të sigurt si ti kërkoni forcë përëndisë, mendoni ta bëni abëni tuaj në lutjen e Davidit, ja se si u luta i psalmi 6.2. Kim shirë për mua, o Zotë, sepse jam isfilitur nga e keqja. Shërom, o Zotë, sepse kockat këtë e mija përvuajnë. Psalmi 22.19, por ti, o Zotë, mos u largo, ti që je forca ime, nëzito të mëndihmosh. Pra duhet të ngëdalsoni, të shpresoni dhe të luteni, Dhe e fundit si kur shkon kunder i intuitës, por është vërtet e fuqishme nëse e përqafojmë ata. Ne e shkarkojmë fjallën e përëndis nga fjalla e ti, e shkarkojmë për mesadurimit, e shkarkojmë duke shpresuar, dhe ne e shkarkojmë forcën e përëndis për mes dopsive. Ju thoni e po pastor si kur kjo nuk ka kuptim si mund të bëjmë i të fort nga dopsit. Mirë, duaj që të letzoj një dy vargje për ju dhe shihni nëse do të arini të kuptoni këtë që po themë. 2 Korintasve 12 hiri im të mjafton, sepse fuqia ime përsoset në dobsi. Wow! Dhe pali deklaron, prandaj unë kënaqem në dobsi, në fyrje, në nevoja, në përndjekje, në ngushtica për shkak të krishtit. Sepse, kur jam i dobet, atëhere jam i fortë. Në pamje të parë, duket sikur është kontradiktore, po them si mund ta bëj dobësia di kët fort. Por Pali e kuptonte se si rrethanat e vështira në jetën e tij i mësuan atij një të vërtetë të thellë për metodën e Perëndis për të forcuar fëmijët e tij. Perëndia nuk ka nevojë për forcën tonë, ai e ka forcën. Ai ka nevojë për dobësitë sepse ai nuk ka dobësi. Ai dëshiron të marr dobësitë tona dhe t'i kthejë ato në forcë. Në kryq, Jezusi i mori dobësitë tona mbi veten e tij që kështu a i të në jep të neve forcën e ti. Kryqi është pamje mrekulueshme e forcës për mes dobsive. Biblia në thotë se Jezus i u kryqizua në dobsi e përsëria jetoi në fuqinë e përëndis. Ne jemi të dobet në të, për do të jetoj me të me antëfuqisë e përëndis. Ju dhe unë që jemi bërë të kryshterë, kemi patur përfitime nga ato dobsi. Jezus Krishti u varë në një kryqë. A i u varë midis dy hajdutve dhe a u varë midis qelit dhe tokës. Për mes dopsisë të ti, ne jemi të fort. A mund ishtë a i fort atere, Biblia thotë sa i mund thërista dhjetë mi ëngi dhe ata nuk do të aprekni ndot. Me dëshira ju bë i dobet, për mua dhe ju që ne të bëshim të fort. Haleluja! Për një violinist, forca është në katër telat të hol të akorduar. Mungesa e një teli mund të avër violiniste në një pozicion dopsie, Por violinisti izraelito-amerikan i Jack Perlman nuk është si shumica e tyre. Dhe Perlman i di vërtet diçka për dobësitë, ju prek nga poliomielitë në fëmijëri dhe ai ka proteza në të dyja këmbët dhe ecën me ndihmën e patericave. Të ngjitet në skenë dhe të ulet për një koncert, për i Jack Perlmanin nuk është një çështje lekt. Një mbrëmje në vitin 1995, ndërsa po luante me një orkestër në New York, një nga telat e violinës së tij u kput dhe u var në një rënë të instrumentit. Një kërcitje e fortë u dëgjua në të gjithë sallën dhe të gjithë e kuptuan se çfarë kishte ndodhur. Si publiku, po ashtu dhe dirigjenti i orkestrës menduan se do të bënin një pushim që Perlmani të riparonte violinën dhe pastaj të vazhdonin. Por jo. Violinisti i madh mbylli syt për një moment, ndërsa publiku po priste në heshtje. Pastaj ai bëri shenjë dirigjentit që të fillonte përsëri. A i filloj të luante këtë koncert, jo më me 4 tela, por me 3 tela, dhe ndërsa luante në mendjen e tia i po përshtaste, kompozonte, shpikte, rinovonte dhe po luante duke bërë ndryshime, duke e këthyre një pozicion dobsie në një demonstrim force. Jeta e i Jack Perlmanit dhe familiariteti me violinën e lejuan atë të takthente një moment humbje në një kryeve për fitoreje dhe sfida juaj është që gjithashtu të përdorni burimet që nevojiten për të përshtatur, kompozuar, për të shpikur dhe triumfuar kur ju jeni duke përballur sfidat tuaja. Si ngadhnjëmtar, burra dhe gra, forca juaj është në Perëndin. Nuk është tek vetja juaj. Forca ime është në Perëndin, jo tek vetja ime. Dobësit nuk janë diçka. Dobësit janë mungesa e diçkaje. Dobësit janë thjesht mungesa e forcës. Kështu, nëse ju nuk doni të jeni më të dobët, gjeni forcë për veten. Dhe kërkojini Perëndisë të shkarkoja të forcë në jetën tuaj dhe unë ju kam dhënë disa ide si ta bëni këtë gjë. Perëndia nuk do që fëmijët e tij të, ti të ecin në jetë me dobësi. Ai dëshiron që ne të ecim të fortë, me duart lartë në ajër, fitimtar, që kështu të bëjmë një ndryshim në botën ku ai na ka thirrur. Unë besoj këtë me gjithë zemrën time. Kështu, le të dalim prej këtej dhe le të jemi të fortë. Amen. kujtohuni, ju jeni thirur të jeni nga dhjimtar, ju jeni thirur të ecni në fitore dhe forcë dhe pache dhe dëshuri. Dhe hapi i parë dhe më i rëndësishëm është që ta vini besimin tuaj në ngadnjëmtarin përfundimtar, Jezus Krishtin. Besimi dhe miqësia e ngushtë me Krishtin do t'ju jap forcën dhe kurajon ta mposhni çdo sfidë. Nëse kurse keni vënë besimin tuaj te Krishti si Zotin dhe Shpëtimtarin tuaj, unë ju inkurajoj ta bëni këtë sot. Pastaj ndajeni vendimin me të krishterë të tjerë në një shërbes të besueshme apo në një kishë lokale dhe vazhdoni të rriteni në besimin e ri që keni gjetur. Perëndia ju bekoft dhe do të qiemi herë në ardhshme pikërisht këtu në moment vendimtar. Ndoqët programin Moment Vendimtar me doktor David Jeremiah. Rikthehemi sërish tek ju javën e ardhshme me një tjetër mesazh për fuqinë jash e jashtëzakonshme të fjalës së Perëndis, që ndryshon jetën tonë përgjithmonë. دریات هر میرو دو جوفشم.